Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala që na ka bërë musliman. Mëshira e Allahut qoftë mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij fisnike, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekon dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Imam Nawawiu radiallahu anhu në librin e tij Riyadus Salihin, pasi që na foli për obligimet e udhëheqësit musliman, duhet me tregu mëshirë dhe mëshuri, butësi dhe drejtësi, pasi që na tregoi obligimet e njerëzve të thjesht ndaj udhëheqësit, me ju bind dhe me ndëgju fjalën e tij përderisa nuk urdhëron për një diçka të ndaluar. Sot dënë me nga tregu një temë tjetër, lidhje me udhëheqjen, ka thënë ndalimi i kërkimit të kanonit udhëheqjes. Muslimani e ka të ndalume me kërku udhëheqjen, pozitën, pushtetin, detyren, përgjithsin, përveç se nëse është obligim ose e domosdoshme. Pjesa e parë e temës, ndalimi i kërkimit të udhëheqjes, mund të më thonë dikush, po pse a thu muslimani duhet më lënë udhëheqjen pa aftit, edhe me hek dorë prej përgjegjësisë, edhe mos më interesu për udhëheqjen? Jo, nuk është qëllimi kështu. Argumentet që i ka përmend Imam Nawawiu do të na tregojnë dhe do të na sqarojnë cili është qëllimi i saktë. Është argumentu me fjalen e Allahut subhanahu wa ta'ala në surën Al-Qasas, ajeti 83, kur Zoti subhanahu wa ta'ala tregon për një person nga populli i Hazreti Musës, i quajtur Qarun. Person që gëzote pasuni dhe pushtet dhe u krenote me pasuninë e tij dhe çdo pjesë të pasunisë dhe të pushtetit që kishte arrit, ja atribuonte vetvetes dhe aftësive të tija. Allahu subhanahu wa ta'ala këtë person e ka bërë shembull, e ka dënu, e ka ndëshku si rezultat i arrogancës dhe i mendjemallësisë dhe i krenarisë së teprume, e ka dënu Allahu subhanahu wa ta'ala. Në fund, në ajetin 83, flet Allahu subhanahu wa ta'ala disa ajete për këtë person, për afërsisht 10 ajete, në fund thot Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Al-Qasas ajeti 83, Tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Jannetin, ahiretin e kina bë për ata njerëz që në këtë dynja nuk kanë kërkuar madhështi. Jannetin e fitojnë ata njerëz që në këtë dynja nuk kanë kërkuar madhështi. Imam Nawawiu ka dashur të tregu me qenë se kërkimi i pozitës dhe i udhëheqjes është rrugë për madhështi, ditën e gjykimit ky person që ka kërkuar madhështinë këtë dynja, krenari dhe madhështi me pozitën dhe me pasuninë e tij, në ahiret nuk ka pjesë në xhennet. Hadithi i dytë ose argumenti i dytë që ka përmend Imam Nawawiu për me u argumentu me faktin që muslimani nuk duhet me kërku udhëheqjen, përgjegjësinë, drejtimin, fjala profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ja ka drejtu profeti Muhammed Abdurrahman ibn Samura. I ka thënë, o Abdurrahman, o filan, la tas'al al-imarata, mos e kërko udhëheqjen, pushtetin. Pse? I ka thënë, fa innaka in u'titaha an ghayri mas'alatin u'inta 'alayha. Nëse pushteti të jepet, shiko, mos e kërko, kurse këtë të jepet, ka thënë. Nëse pushteti të jepet, pa kërku, Allahu të ndihmon. Wa in, kurse nëse u'titaha an mas'alatin, nëse të jepet masi që t'je lyp dhe kërkon dhe e lakmon, wukilta ilayha, barra dhe përgjësia të metin me ty. Allahu subhanahu wa ta'ala nuk të ndihmon. Në këtë hadith, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në ka tregu që besimtari nuk duhet me kërku udhëheqjen. Pse?
sepse zakonisht ata që e kërkojnë udhëheqjen e kërkojnë për hatër të interesave vetjake dhe personale, siç ndonë sot partitë politike pse kërkojnë udhëheqjen për hatër të interesit vetjak. Me qenë se kërkimi i udhëheqjes është shenjë e interesit vetjak dhe e përfitimit personal, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe shariati ka ndalu. Në shariat nuk e meriton udhëheqjen ai që e lyp dhe e lakmon. Përkundrazi, udhëheqjen e meriton, udhëheqja i takon atij që e meriton. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Innakum satahrisuna 'ala al-imara." Ju keni me kërku dhe keni me lakmu udhëheqjen. Wa satakunu nadamatan yawm al-qiyamah. Mirë, pa ditën e gjykimit keni për të pendu. Që na është dashur se e kena pranuar. Që na është dashur se e kena marrë përsipër atë udhëheqje. Për shkak se është amanet, është barë e rënd, është përgjegjësi para robit dhe para Allahut subhanahu wa taala. Me e lyp e ka ndalu profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Me e lakmu e ka ndalu pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri me dy djemë të axhave të tij kanë shkuar tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe i kanë thënë, dy djemë të axhës i kanë thënë, Abu Sa'idi na e tregon. I kanë thënë: "O i dërguari i Allahut, na ndaj një pjesë të përgjegjësisë, na jep një punë, na jep një pjesë të udhëheqjes, na cakton një detyrë." Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i betohet thotë: "Inna wallahi neve pasha Allahun la nuwalli hadha al-amra ala ahadin sa'alahu aw harasa alayhi." Ne nuk ja japim përgjegjësinë, detyrën, udhëheqjen një personi që e kërkon dhe e lakmon. Pasha Allahun nuk ja japim detyrën një personit që e kërkon dhe e lakmon. Po kujt ja japim? Kush e meriton? Kush e meriton? Nëse e meriton, jo vetëm që e ke të lejuar me kërku, por ndoshta është edhe obligim me kërku. Pse? Me ja mbyll rrugën të paaftit. Për shkak se i paafti nëse vjen në udhëheqje, mundet me bë dëm dhe mundet me sjell të keqe, më shumë se sa dobi, si rezultat personi i aft dhe meritor duhet me kërku. Imam Nevaviu nuk e ka shpreh qartazi, por e ka nënkuptu. Ka thënë është e ndaluar me kërku. Përveç se nëse të bëhet obligim ose është e domosdoshme. Kur është obligim, kur bëhet e domosdoshme, atëherë kur je meritor për atë udhëheqje dhe i jep hakun. Nuk e kërkon për interesa personale, por për interesat përgjithshme, me ja prej rrugën të paaftit dhe damit të tij. Argument për këtë gjë, fjala e Allahut subhanahu wa taala në surën Yusuf, ajeti 55, ka përmend Allahu subhanahu wa taala shembullin ose kërkesën e Hazreti Jusufit, që i ka kërku Firaunit udhëheqjet të asaj kohe. Ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim. Mban mu përgjegjës, mban mu e ka kërku përgjegjësinë dhe udhëheqjen, mban mu përgjegjës për depot e vendit, depot e ushqimit. Jo vetëm që ka kërku, por edhe ka lavdru vetin, ka thënë inni hafidhun alim. Unë jam rujtës, jam i Zoti, alim, jam i ditun dhe i aftë për këtë punë që e merr përsipër. E ka kërku udhëheqjen se ka qenë i aftë për atë punë dhe meritor për atë punë dhe e ka lavdru vetveten, jo për të shit mend kujt, por për tregu aftësitë që i posedon dhe i zotron. Sot bëmë dash me shku me apliku për një punë, duhesh me shkruaj një CV, një jetë shkrim tani të shkurt, aftësitë tuaja, shkollën tënde, profesionin, zotësitë tuaja. Mund të thonë dikush du më tregu modest, nuk du më shkruaj gjitha aftësitë dhe përvojat e me. Jo, shkruaj dhe treguj, jo me niyetin me i shit mend kujt, por me niyetin me i tregu aftësitë tuaja që ti ka mundsu Allahu subhanahu wa taala me i arrit. Hazreti Jusufi e ka kërku udhëheqjen për shkak se ka qenë i aftë dhe i ka tregu aftësitë e tija, për shkak se ata nuk e kanë njoft. Për me njoft ka thënë unë jam ruajtës edhe i ditun, i aftë për këtë që jam duke kërku. Argumenti i dytë që lejohet me kërku përgjegjësinë, pozitën, postin nëse i aftë dhe me niyetin e mirë, është rasti i Uthman ibn Abi al-As, shoku i profetit Muhammed. Ka shku tek ai zotin sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thënë: "O i dërguari i Allahut,
ij'alni imama qaumi, mban mu imam dhe udhëheqës popullit tim, xhamatit tim. I ka thënë Zotni sallallahu alaihi wasallam, anta imamuhum wa qatadi bi adhafihim. Ti imami tyne, pra banu imami tyne e ka caktuar Zotni sallallahu alaihi wasallam si imam, por merr në konsiderat më të dobtin, më të lodhunin, më të varfrin, më të dobtin. Merr në konsiderat më të dobtin. Këtë rast ky person e ka kërku udhëheqjen, edhe Zotni sallallahu alaihi wasallam ja ka aprovu. Deshta me argumentu faktin se besimtari nëse është i aftë dhe me niyetin e mirë mundet me kërku udhëheqjen, për shkak se është meritor për atë vend dhe me ndërprej rrugën të pa aftit, të pa ditonit, damit të tij, të keqës së tij. Bukur shumë. Ka thënë Zotni sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman ibn Samura, jena hala në hadithin e parë, mos e kërko udhëheqjen. Nëse të jepet pa kërku, Allahu ka me të ndihmu. Pra lejohet me e pranu udhëheqjen nëse të jepet pa kërku dhe Allahu subhanahu wa taala ka me të ndihmu. Dhe nëse të jepet duke e lyp dhe duke e lakmu dhe duke e kërku, përgjegjësia ka me të metë në barën tënde, në shpinën tënde, Allahu subhanahu wa taala s'ka me të ndihmu. Argumenti i dytë që ka përmend Imam Nawaviu, se s'duhet me kërku udhëheqjen, ose argumenti i tretë, ajeti kuranor në surën Al-Qasas, shembulli i Qarunit, argumenti i dytë, hadithi i Abdurrahman ibn Samura, argumenti i tretë, hadithi i Abu Dharrit. Abu Dharri, shoku i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ai Zotni sallallahu alaihi wasallam i ka thënë Abu Dharrit, inni la araka da'ifa, unë shikoj ty se je i dopt, jo fizikisht, por profesionalisht, je i dopt. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, dhe unë du për ty një që dëshiroj për veten time. Edukata e muslimanit me dash për vllain e tij dhe për shokun e tij, një që ka dëshiron për veten e tij. Shumë bukur. Je i dopt, e ka këshillu, ka pa një mangësi dhe ja ka vënë dukje. Unë du për ty një që dëshiroj për vete, edukata profetit Muhammed dhe edukata e çdo muslimanit ndaj vllazës së tij. Unë të du si rezultat, çka do me këshillu o Muhammed sallallahu alaihi wasallam? I ka thënë Zotni sallallahu alaihi wasallam, la ta'muranna ala ithnaini, mos u bën përgjegjës dhe udhëheqës dhe pris qoftë edhe dy personave. Dy persona mos i merrnin patronazhin tonë, në përgjegjësinë tonë, lënë më popull tonë. Wala tawalliyanna ala mal yatimin, dhe mos e merr përsipër përgjegjësinë e mallit të jetimit, e pasunisë së jetimit. Në këtë hadith që ka përmend Imam Nawaviu, ka dashur në tregu se personi i paaft, personi i dobët profesionalisht, e ka të ndaluar me kërku dhe me marr përsipër një udhëheqje, një përgjegjësi, për shkak se dami është më i madh se sa përfitimi dhe dobia. Dami është më i madh. Si rezultat i ka thënë pejgamberi, je i dopt dhe du për ty një çfarë dëshiroj për vete, mos u bën përgjegjës, qoftë edhe për dy persona. Lënë më për më shumë, jo. Pika parë, nëse i pa aft, mos kërko, mos tento, mos lakma, mos mërgja përsipër. Se keme dhanë përgjësi para Zotit subhanahu wa ta'ala. Ndjenja përgjësis tek muslimani. A gjej një punë, qa da të punaj, vetë se të mërë një rogë, a i pa aft, s'ka gja se s'din kërsh gja. Jo, kena përgjësi para Zotit subhanahu wa ta'ala. Pika dytë, ka thënë mos mërë përsipër mallin e jetimit. Pse malli i jetimit? Për shkak se është barë e ranë. Allahu subhanahu wa ta'ala në surën An-Nisa, ajeti 10, ka ardhur dhe ka thënë, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman, ata që e hajnë pasuninë e jetimit me të padrejtë, që është përfundimi i tyre, innama ya'kuluna fi butunihim nara, në barkun e tyre fusin zjarr xhehenamit, wa sayaslawna sa'ira, dhe ditën e gjykimit vendi i tyre është xhehenami. Madhi i jetimit është i shenjt, po thëmë, e ka haram muslimani me e prek pa drejtësisht, ose me zullum, me hin hak madhit të pasunisë së jetimit. Këtë hadith, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e transmeton Imam Muslimi, e ka përmend Imam Nawaviu, një transmetim tjetër të Imam Muslimit, tregohet se Abu Dharri ka shkuar tek pejgamberi dhe i ka thënë, o i dërguari i Allahut, më jep një përgjegjësi, më jep një punë, më bën përgjegjës, drejtues,
udhëheqës të një pune. Ai Zoti sallallahu alaihi wasallam i ka thënë innaka dha'ifun wa innaha amanatun. Ti je i dobët dhe përgjegjësia është emanet. Pra kemi dhënë përgjegjësi para Zotit subhanahu wa taala për që merr në shpallët tuaja. Pra që merr përsipër me udhëheq ose me drejtësu, për të drejtu. Ti je i dobët dhe ajo është përgjegjësi. Wa innaha yawm al-qiyamah khizyun wa nadama. Ditën e gjykimit për një person pa aft, udhëheqësia ka për të kenë turp dhe pendim. Turp ke për të turpnu për shkak se nuk e ke dhënë hakun asaj pune. Keme kanë edhe i pendum pse ke marrë, se keme pa dënimin e të mërshëm të Allahut subhanahu wa taala për që ke marrë për sipër dhe nuk ja ke dhënë hakun. Ka thënë Zoti illa man me përjashtim illa man akhadhaha bihaqqiha. Me përjashtim të atij personi që e ka marrë udhëheqjen, përgjegjësinë, drejtimin e një pune me merit. E ka marrë se i takon, e ka marrë me të drejten e tij dhe e ka dhënë hakun asaj pune që ka marrë përsipër. Pra në këtë hadith profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluar Abu Dharrin për të udhëhequr për shkak se ka qenë i dobët dhe ka përjashtu faktin se nëse e ke marrë me të drejtë dhe me niyetin e mirë dhe ja ke dhënë hakun, nuk ka me kënë pendim dhe nuk ka për të kënë turp për ty nëse ti i ke zbatu rregullin ose udhëheqjen të drejtat e saj pune ashtu siç i takojnë. Atëra, udhëheqja nëse i pa aft e ke të ndaluar me kërku. Nëse të jepet dhe i aft, Allahu ka me të ndihmu. Nëse i aft dhe mendon se ti nuk shkon në udhëheqje dhe ka me ardhur një person tjetër i pa aft dhe ka me bë më shumë dëm se sa dobi, e ke obligim me kërku dhe me e marr. Tash e xajm sikur e merr udhëheqjen. Na ka tregu Imam Nawawi çfarë duhet me bëj një musliman që vehet udhëheqës në një punë. Ka thënë Imam Nawawi radhiyallahu anhu, puna e parë duhesh me kriju rrethin ata miq rrethin e punës në punësit e tuaj, duhesh me gjetë njerëz të aftë që të urdhnojnë për të mirë, të ndalojnë nga e keqja, të këshillojnë për hajër, të bëhen krah për të mirë dhe të bëhen pengesë për të keq. Përndryshe, nëse gjen njerëz pa aftë që nuk janë të Zot, që nuk kanë frikë Zotin, që të urdhnojnë për të keqe, një kjo mitësia jote në këtë dynja, ditën e gjykimit ka me kenë armiqësi. Për të argumentuar këtë temë, këtë fakt që udhëheqësi duhet me pas rrethin e tij të punës njerëz që janë të aftë dhe të Zot dhe kanë frikë Zotin subhanahu wa taala, është argumentuar me fjalën e Allahut subhanahu wa taala në surën Zukhruf. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin." Miqt e ngushtë në këtë dynja ditën e gjykimit kanë qenë armiq të njëri tjetrit, me përjashtim të devotshmit, me përjashtim të atyre që janë rujt për gjërat të ndaluara, që kanë pas frikë Allahun subhanahu wa taala, që kanë qellu njëri tjetrin për të mirë, që kanë ndalu njëri tjetrin prej të keqes. Këto njerëz që i ke afru në punën tënde, s'kan kënd aftë, edhe pse në këtë dynja i ke pas njerëz të ngushtë, ditën e gjykimit kjo miqësi ka për t'u kthy në armiqësi. Argumenti i dytë që ka përmendur Imam Nawawi për faktin se udhëheqësi duhet me pas njerëzit rreth rrotull, njerëz të aftë që kanë frikë Zotin subhanahu wa taala, është fjala profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ma ba'atha Allahu nabiyyan wala istakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bitanatan. Nuk ka pejgamber që ka dërgu Zoti dhe nuk ka njeri udhëheqës përveç se ka dy lloje bashkëpunëtorësh, dy lloje miqësh, dy lloje bashkëpunëtorësh. Lloji i parë i bashkëpunëtorëve i rrethit të tij, bitanatun ta'muruhu bil ma'rufi wa tahudduhu alayhi. Bashkëpunëtor që e urdhnojnë për të mirë dhe e nxisin për të mirë. Lloji i dytë, bashkëpunëtor që e urdhnojnë për të keqe dhe e nxisin për të keqe. Bashkëpunëtor që e urdhnojnë për të mirë dhe bashkëpunëtor që e urdhnojnë për të keqe. Besimtari ka obligim që bashkëpunëtor të punës që ka marrë përsipër me pas njerëz të aftë që kanë frikë Zotin subhanahu wa taala. Argumenti i tretë ka përmend përsëri një hadith profetit Muhammed se Allahu subhanahu wa taala kur ja don hajrin udhëheqësit, Allahu kur ja don hajrin udhëheqësit, ja mundson që njerëzit rreth rrotull me i pas njerëz të mirë.
Si janë ta njerëz të mirë, ka thënë ai Zotni sallallahu alaihi wasallam, in nasiya dhakkarahu, nëse udhëheci harron një diçka në punën se ti ja përkujton. Dhe nëse udhëheci e kujton në punën se ti e anahu e ndihmon. Kurse nëse Allahu subhanahu wa taala don me sprovu një udhëheqës, rrethin nuk ja bën njerëz të mirë. Po çka? Njerëz të cilët, njerëz të këqij, njerëz të cilët kur harron udhëheci nuk e kujtojnë, thonë shumë mirë që ka harru, të rrim pushim, shkojmë në kafe, s'ka gjë. Dhe nëse kujton nuk e ndihmojnë për punë. Dy grupet e udhëhecëve. Dy grupet e nënpunësave të udhëhecit. Njerëz që kur harron udhëheci e përkujtojnë dhe kur ai vetë e përkujton e ndihmojnë në hajër, dhe grupi i dytë, njerëz që jo vetëm nuk e përkujtojnë, por edhe ati kur i kujtohet këta nuk e ndihmojnë në punën që ka marrë përsipër. Me tregu, këta ishin disa argumente që ka përmend Imam Nevaviu në këtë temë. Është me tregu disa fragmente nga jeta e sahabeve dhe e tabiinëve se si janë rujt udhëheqjes dhe ndjenjën e përgjegjësisë kur janë caktuar për me udhëheq një diçka. Tregohet në kohën e Aliut radhiyallahu anhu, khalifja i muslimanëve, khalifja i katërt i muslimanëve, Ebu Bekri, Omeri, Uthmani, Aliu. Aliu ka dashur me caktu Abdullah ibn Omerin, djalin e Hazreti Omerit, udhëheqës në Sham, përgjegjës për Shamin. Abdullah ibn Omeri i ka thënë Aliut radhiyallahu anhu, pash Allahun, mas ma vën këtë barë. Për hatër të pejgamberit dhe të udhëheqjes dhe të shoqërimit tim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mas më sakta me këtë detyrë. S'ka pranuar Aliu, ti do të jesh, ti je aftë për këtë punë. Ka shkuar Abdullah ibn Omeri tek motra vet Hafsa, gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vajza e Omerit, nana e besimtarëve. I ka thënë, a ke mundësi me më thënë Aliut mos më caktu këtë barë? I ka fol Hafsa, Aliu përsëri ka refuzuar. Ibn Omeri edhe kërkosh tjetër. Ibn Omeri ka martesha dhe është duk. Ku është mërë? I kanë thënë ka shku në Sham. Ka dërgu njërës mrapa ti, prepse pa gjenë rrugë, prepse në Sham, se kanë gjithë kërkon. Mas disa diç, ka ardhë Hafsa, motra e Abdullah ibn Omerit, dhe i ka thënë Aliut mos e kërkon ma, ka ik në Mekke. Ata kanë kënë në Medine, ka ik Mekke, për me ik prej përgjithësisë. Këtë rast, edhe pse khalifja i muslimanëve e ka urdhnu Ibn Omerin për një urdhër, dhe ai ka pas obligim Abdullah ibn Omeri me ju bind, mirë po nga frika, nga përndjenja përgjegjësisë për udhëheqjen, e ka qyrë vetin ose e ka akuzuar vetin të pa aftë për të udhëheq, njëri i mirë, njëri i devotshëm, nuk kena dyshim, por jo çdo i devotshëm është i aftë për të udhëheq. Jo çdo njeri i mirë është i aftë për të udhëheq. Mirësia është diçka tjetër dhe aftësia e organizimit dhe udhëheqjes është një diçka tjetër. Udhëheqësi me pas mirësinë dhe devotshmërinë është kulmi. Jo çdo i mirë ka aftësi udhëheqëse dhe jo çdo person që ka aftësi udhëheqëse ka devotshmërinë e Abdullah ibn Omerit. Abdullah ibn Omeri e ka pa vetin pa aftë për me kësaj përgjegjësie ashtu duk ka emigru, po them prej Medinës, ka shku në Mekë larg Aliut radhiyallahu anhu, dhe si rezultat Aliu e ka fal prej kësaj përgjegjësie. Shembull i dytë, një person Ebu Burda al-Ash'ari, prej tabiinëve, baba i tij sahab, udhëheqësi i Khurasanit. Khurasani përfshin sot Afganistanin, Tajikistanin, i pjesë të Iranit. Udhëheqësi i Khurasanit ka thënë, ma gjeni një person të mirë, të drejtë, të ditën, të aftë, i kanë thënë filani Ebu Burda al-Ash'ari. Hajde këtu. E ka marrë në intervistë, po thomun thojza, e ka marrë në intervistë me e po apele si ashtu person, i ka pëlqy aftësia e tij, drejtësia e tij. I ka thënë duhet caktu udhëheqës për një punë të caktuar. I ka thënë Ebu Burda, a dën me ta tregu një hadith që e ka dëgjuar baba im prej pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam? I ka thënë, urna. Ka thënë Zotni sallallahu alaihi wasallam, nëse një person merr përsipër një punë dhe e din vetin se është i paaftë, le t'ja përgatisin vetvetes një vend në xhehenem. Nëse një person merr një punë përsipër dhe e din vetin se s'është i aftë për atë punë, ja ka përgatitur vetit një vend në xhehenem.
udhëheci i Khorasanit, khalifja, i ka thënë, tesh u bina dhe ma tepër se i aft. E ke frikë Zotin, kurse sigur mos e kishe pas frikë Zotin, sa të kisha thënë fill, mund ta kishe pranu. Tesh jam i bindur edhe ma tepër, ty dhe kërkan tjetër. Ka ndaj udhëhec i asaj pune disa ditë, mas disa ditë ka shku i ka thënë, a dërma të tërgua një hadith tjetër? I ka thënë po. E ka ndigju baba jem profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam duke thënë, është i mallkum ai person që i lypet diçka në emër të Zotit dhe nuk ja jep. Ka thënë hajr, në emër të Zotit po kërkoj, pash Allahun subhan, në emër të Zotit po kërkoj prej teje, më fal prej kësaj përgjegjësie. E ka fal, ka thënë shka, i lirë. Shembull i tretë, Ebu Hanifja radhiyallahu anhu. Jo kam tregu edhe radhën e kaluar. Ebu Hanifja është rrah, është godit, është dënu dhe ndëshku prej khalifes pse ka refuzu udhëheqjen. Në një fragment prej fragmenteve që të tregohet, i ka thënë Ebu Ja'far el-Mansur, pasha Allahun o Ebu Hanife ke me marrë përsipër udhëheqjen. Kanonit gjykatës i shtetit islam. Ebu Hanifja është betu, pasha Allahun nuk e baj këtë punë. Janë habit njerëzit. I kanë thënë, a i interesimur, khalifja betohet në Allah, dhe t'i thënë betimin e tij përsëri me një betim tjetër. I ka thënë Ebu Hanifja, khalifja është i pasur, është më i pasur se unë dhe ka shumë më të kollajt me e shly thymjen e betimit se sa unë. Le ta thënë ai betimin. Nëse thën betimin, muslimani duhet më ushqy 10 varfër ose duhet më i vesh mathat. Khalifja është më i pasur se unë, le ta thënë ai betimin. E ka burgos dhe tregohet se ka vdek Ebu Hanifja në burg, se ka refuzu udhëheqjen ose të kanonin gjykatës i shtetit islam të asaj kohe. Rasti i fundit, një prej dietarëve Muhammed ibn Wasi', udhëheqësi i një vendit të caktuar, i quajtur Malik ibn al-Mundhir, i thot Muhammed ibn Wasi', i thot do të caktuar një detyrë të caktuar. I thot nuk e merr përsipër. I thot do ta marrësh se përndryshe do të urnoj 300 kamxhik dënim, ndëshkim. I thot dietari, i thot më mirë me kanë i ndëshkum në dynja se sa në ahiret. Më mirë me kanë i ndëshkum në dynja se kam refuzu urdhnin tan, se sa në ahiret prej Allahut, se përgjithësinë që do të më japish, ndoshta s'mund t'jap hakun dhe Allahu subhanahu wa taala mundet me dënu më shumë se sa ndëshkimi jot. Pra më mirë pranoj ndëshkimin tënd se sa ndëshkimin e Allahut subhanahu wa taala. Ka dhe shumë fragmente tjera prej dietarëve ku treguhet devotshmëria e tyre dhe frika e tyre sa pa marrin diçka përsipër dhe s'mundën me Allahun hakun. Elusim Allahun subhanahu wa taala këtë ndjenjë përgjithësie që kanë pas dietarët ton me e ul dhe me zbrit edhe tek udhëheqësat tan edhe me zbrit edhe tek na vet. Elusim Allahun subhanahu wa taala që verbrat e mira më ne i pranu, elusim Allahun subhanahu wa taala që gjunahet tona më ne i fal dhe më ne i paksu, dhe zemrat e muslimanëve më i bashku. Allahu i shpërblet për pjesëmarrjen. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.